Pas përjetimit tërmetit shkatrues të 26 nëntori 2019, më pas, në 2020, Shqipëria u përball me sfidën e paparashikueshme të menaxhimit të pandemisë së COVID-19. Kjo video përshkruan gjetje nga raporti në gjurmët e parave të COVID-19 rasti Shqipëris, i cili u përgatit nga organizata Together for Life dhe u mbështet nga WFD Shqipëria. Qëllimi kryesor i raportit është të monitorojë buxhetin akorduar për sektorin e shëndetësisë gjatë pandemisë së COVID-19 nga qeveria shqiptare dhe të konsiderojë transparencën dhe proporcionalitetin e ndihmës financiare të vënë dispozicion nga qeveria, në mënyrë që të sigurojë masat e nevojshme mbrojtëse, pajisje dhe nevojat e tjera të lidhura me përballimin e pandemisë së COVID-19 gjatë periudhës mars-shtator 2020. Përhapja e shpejtë e COVID-19 dhe njoftimi nga Organizata Botërore e Shëndetësisë për Pandeminë Globale kërkuan veprime të menjëhershme teknike, organizative dhe financiare për të përgatitur sistemin shëndetësor dhe personelin e tij për të përballuar këtë virus të panjohur më parë. Kjo video do të përshkruaj se si qeveria shqiptare shpërndau fonde dhe pajisjet, përfshirë rekomandimet për të balancuar akordimin e burimeve në spitalet e tjera përveç atyre të Tiranës. Trajtimi pacientëve me COVID-19 që kërkuan trajtim spitalor u krye fillimisht në shërbimin infektiv të qendrës spitalore universitare Nën Tereza, i quajtur Spitali COVID-1, dhe Spitali Universitar i Sëmundjeve të Mushkërive Shefqet Ndroqi, i quajtur Spitali COVID-2. Ndërsa numri pacientëve me COVID-19 u rrit, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale njoftoi se kishte përgatitur dhe përfunduar dy spitale shtesë në Tiranë. Ish klinika e kirurgjisë në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, i quajtur Spitali COVID-3, dhe një ndërtesë përdorur më parë nga Universiteti Kristal me emrin Spital COVID-4, i cili u vënë në dispozicion të Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale deri në fund të pandemisë. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale deklaroi se ishte duke u përgatitur për çdo skenar për të përballuar pandeminë në dy spitalet e Tiranës dhe spitalet rajonale, duke forcuar kapacitetet e kujdesit intensiv, duke siguruar pajisje për emergjencën dhe reanimacionin, dhe duke planifikuar rritjen e numrit të përgjithshëm të shtretërve spitalor për pacientët me COVID-19 deri në 1600. Përqendrimi i pacientëve me COVID-19 në spitalet e përcaktuara për këtë qëllim në Tiranë ndikoi në shpërndarjen e fondeve për pandeminë. Shumica e fondeve u shpërndan për Spitalin Universitar të Traumës, sepse ky spital mbulonte të gjithë pacientët e Spitalit Shefqet Ndroqi dhe gjithashtu priste pacientë transferuar nga qendra spitalore universitare Nën Tereza. Fondet për Spitalin Universitar të Traumës u përdorën për materiale mbrojtëse kundër COVID-it dhe për shpërblimet e personelit mjekësor dhe ndihmës që ishin në vijën e parë të kontaktit me infeksionin. Fondet e vënë në dispozicion për spitalet rajonal që nuk kanë trajtuar pacientë me COVID-19. Janë përdorur për të blerë pajisje mbrojtëse personale dhe dezinfektuese. Për të mbrojtur stafin mjekësor dhe për të rritur kapacitetet e spitaleve COVID-19 dhe spitaleve të tjera rajonal, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale shpërndau pajisje mbrojtëse dhe pajisje mjekësore për stafin shëndetësor, të cilat u siguruan nga donacionet. Kjo përfshinte maska mbrojtëse për personelin mjekësor, aparatet për frymëmarrje, monitor për pacientët, shtretër dhe ambulanca. Situata për furnizimin e pajisjeve mjekësore dhe personale mbrojtëse ndryshoi shpejt, pasi pajisjet mbërrinin çdo ditë si rezultati i përdorimit të fondeve buxhetore nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, nga donacionet, blerjet me fondet e ndihmës dhe kontributit të Bashkimit Evropian prej 4 milion euro. Bazuar në këto gjetje, bëhen të qarta disa rekomandime. Së pari, duke se do të kishte qenë më efikase nëse spitalet rajonale do të shfrytëzoheshin në një masë më të madhe. Kjo do të kishte rritur shkallën e përgjigjes ndaj pacientëve të infektuar, në vend që të shtonte ngarkesën në spitalet COVID të Tiranës. Prandaj, rekomandohet investimi në 4 spitale rajonale, përfshirë Fierin, Elbasanin, Kuksin dhe Lezhën, për të përballuar urgjencat kirurgjikale jo COVID dhe ato të sëmundjeve malinje. Operacionet si për urgjencat ashtu dhe për patologjitë malinje janë transferuar në Spitalin Universitar të Traumës në Tiranë, ku puna në këtë spital është trefishuar dhe spitali rrezikon të dështojë në performancë. Spitalet rajonale duhet të jenë në gjendje të përballen me fluksin e operacioneve për urgjenca dhe sëmundje malinje me shpërndarje efektive nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. Për më tepër,
investimin e laboratorë dhe pajisje për realizimin e pandërprerë të një pakete analize, që i përgjigjet në kohë nevojave të cilësisë së shërbimit do të jetë thelbësore. Është nevojshme të shfrytëzohen avantazhet dhe kapaciteteve profesionale të specialistëve të sëmundjeve infektive në kujdesin shëndetësor parësor, si dhe të forcohen njësitë e kujdesit intensiv në spitalet rajonale, duke investuar në pajisjet e nevojshme mjekësore për të rritur efektivitetin e trajtimit të rasteve me COVID-19. Kjo gjithashtu kërkon një rritje të fondeve të buxhetuara. Për ta mbyllur, sistemi shëndetësor duhet të rrisë efikasitetin në përdorimin e kapaciteteve mjekësore, teknike dhe profesionale, në mënyrë që të rezistojë një valë dytë të mundshme të COVID-19.